jemi një orë rastësisht, nga ka një orë një qëtanë të përbashkët, një qiftë shumë njërës të mirë, dhe ishte një vënd ku ne shkonin të dy, po pa djenin e njëri tjetrit. Dhe ata e bënd të mundur që ne takoheshim në të njëjtën në kohë aty. Dhe këshu ka njësër njohja. Aty pra, ju nuk ishtit në djenin të këti takimi? Ju nuk ishtit në djenin të këti takimi? Jo, unë po dola e jetë në shpi në fakt. Okej. Një telefon një mobile në shpi, edhe miri për një telefonat ta Sergi, a mund të vish në dyqan, se që unë kam një problem me mobile të një. Edhe tham, okej, unë tham, okej, unë nuk e dija që është plan. Ishtë një pizzeri në fakt, edhe aty jemi njohur. Po, ka njësur, nuk ka njësur që ditën e parë si dashuria, po njohje sentimentale. Ka njësur njohje nga anë njërzore.